në SBA, çfarë do thoni ju? Gjykata Supreme vendosi ndalimin e abortit. Mirë, po ky vendim ka ngjallur një reagim të madh popullor. Por ka edhe diçka këtu, sepse shumë zonja dhe zonjusha kanë dalë me pankarta nëpër duar dhe thonë, jo më seks me burrat. Ka qenë një grua shqiptare, mund ta refuzoj burrin e saj, se si e gjykon juve? Të si, që të thëmë una, unë e mi vjetër nuk përraqo. Po kur ke qenë i ri? Po kam qenë i ri, kam hangur shumë, që do kam. Ti e ngrenë shumë ushqim, ha? E kështu. Nuk të refuzoj të njëri? Jo. Po jo me fort, me dëshirë. A guxon një femër shqiptare, ose një grua shqiptare, të refuzoj bashkëshortin? Në atë drejtim? Gratë shqiptare janë shumë të mira. Nuk duan abortin. Nuk duan abortin. Ne shqiptarët kërkojmë familje. O tjetër Shqipëria, tjetër Italia, tjetër Amerika. Janë kultura të ndryshme. Janë kultura të ndryshme. Mirë, po kur vjen puna te krevati, jemi njësoj neve në kërkesa. Po le ke krevatin, të që unë s'kam mosh për krevatin, po unë kërkoj një pa e mbesa. Jemi larg Amerikës, ne, sa krasoni me. Jemi larg Amerikës, ha? Pyet një gjatë. A guxon gratë shqiptare të refuzojnë bashortin? Pyetë shumë popullore. Po Igor Bursa më keni zgjat pa përgatitur. Se ti të refuzon huaj për shumë momente. Nuk di më përgjigje. A shkon mirë? Po shumë mirë. Jo, do shkon mirë, ke dhënë përgjigjen ti vëlla. Guxon për shumë një grua shqiptare të refuzoj burrin. Jo. Jo? Jo. Po vale tek ajo grua që është me sedër po që në një nga këto ndron disa burra. Ndron disa burra thoni ju, a? Disa burra, se bun. A guxon gratë shqiptare të refuzojnë bashkëshortin? Jo, se besoj. Jo. Nuk e refuzojnë thoni ju, a? Unë them jo, në përgjithësi, të që absolute s'ka e. A guxon një grua shqiptare të refuzoj bashkëshortin? Mbaret. Mbaret si... Me, mardhën e tintime. Mbaret. Mbaret, e? Po në qofë se ndodhë për shumë? Gabim. Gabim, e? Gabim. A guxon me refuzu për shumë mardhën e tintime, ose... Mbaret. Ty të refuzon për shumë? Gruja? Jo. Jo. Nësë jam nga ta tipa. Se nga ta tipa, ha? Jo. Se qatë tipi refuzon për shumë bashkëshortin? Po varet nga burri. Varet nga burri, së qa kërkesa shka? Po, varet nga burri. Jeni martuar? Martuar. Si shponi me bashkëshortin mirë? Si shok. Si shok, pasaj si grua. Kjo është shumë e bukur. Në fakt është një shprehje që ka thënë Frederik Nietzsche, në qindra ca vite më përpara, thotë martesat e palumtura nuk i bën mungesa e dashurisë, është pikërisht mungesa e miqësisë. Ti sa po thejë jemi miq, jemi shok. Në radhë parë e kam shok. Gratë shqiptare, a guxojnë të refuzojnë bashkëshortin? Sigurisht që guxojnë. Flasë dhe në martonet intime, ha? Sigurisht, kjo falë ndërgjegjësimit, falë inteligjensës, është çdo gjë ka evoluu, nuk është më si përpara, që thoshte po, nuk, jo, nuk e bëj dot, kanë frikë njërën tjetërën. Është shliru gruaja shqiptare, është më ndryshe, sigur shumë më ndryshe se sa ka qenë, edhe për këtë është gjë e mirë. Gjë e mirë thonë juve, a? Absolutisht po, sepse mbi vetë vetën duhet vendosë çdo njëri vetë. Dakord, por ka raste për shembull që burri ka dëshirë dhe ngel fat. Burrit gjej mënyrën për të unjon, po puna është se guximi i grave është i mirë dhe është gjë e mirë. E kemi drejtë të barabarta apo kështu kemi thënë. Atëherë si do të kemi nëse do t'i përullet gruja, burrit, po, lepe, peqis, nuk ka mash.